Mirë se keni ardhë, vllazni dhe motra, ju përshëndes juve, ju dëshiroj një ditë të lehtë agjerimi. Sot me lejen e Zotit do të flas për një agjerim që është element ose është segmenti atij agjerimit të përgjithshëm. Është si pjesë e agjerimit të përgjithshëm. Sot më ju thon drejtën, kisha pas dëshirë më ju ftu me provu agjerimin nga të folurit. Për shembull, a mundet robi një gjysë dite mos me fol, me agjeru pejt folunit, si mos edukative. Normal, agjerimi nga të folurit nuk është ritual në kuptimin e sikur agjerimi i përgjith, shumë ose sikur namaz, ose sikur ritualet tjera. Agjerimi ose abstenimi nga të folurit është si mos edukative, është si përpjekje njeriu me i sill vetit dobi. Mas pari me i sill vetit dobi, sepse heshtja në si kulturë, si edukat, e në raste të shumë të qetëson njeriu. Njerit që nuk din me hesht, i bjen që nuk din me ndëgju. Ata që s'din me ndëgju, ata s'din me mësu kur. Edhe për rjedhoj nuk din as me folë. Prandaj, dy syt, edhe dy vesht, ka dy, me dy këta me ledzu, e me këta dy me ndëgju, edhe me mush enën, me mush atë sfondin. Edhe njerëzit që ledzojnë, edhe njerëzit që ndëgjojnë, din me full. Ata që nuk ledzojnë, edhe ata që nuk ndëgjojnë, i bjen që ata në ashtu me bla bla bla, kështu me nëzirë zona, munën me nëzirë zona, ama mi a qëllua se me ditë me full kurja. Është ide e mirë me provu pak i të punën e agjerimit nga të fullunit. Me thonë gjithë ditën është problem, pak se s'na lanë të shpia, na ypin qofë, po ka 2-3 sahat, ka gjysë ditë me provu, për shambull, qaj shboni ditë gjysë ditë e heqë mësë me fullë. Shon pej sa bojt dhe ndrik, heq kur mësme full me kërkan. Nëse ki dikuj mi i thuj, ja shën një mesaj. Ose nëse ki mi full grus, ja shkru në letë. Dhe më thonë, heq mësme full, është një praktikë ndresanta. Allahu i madreshëm, kur full për Hazreti Merjimin, kur e ka sil njët Hazreti Isën, a.s., edhe e dim që shë ka sil njët në variantin e një mrekullije të jashtëzakonshme, problematika ka qenë që shë me shku me i bind popullin, që ky fëmia që e kam sil është i jashtëzakonshëm, nuk është në gjendje normale. Ka qenë e fështirë për një grua, të cilën prind të vetë e kanë dorzu në gjami, një grua cila ka qenë simboli pastërtisë e nderit, një grua emnit të cilës nëse përkthejmë shqip i bjen Merjem adhuruse, e përkushtuar ndaj Zotit, një grua të cilën shoqënia e sheh si simbol të ndershmërisë, ajo më sjell një fëmijë, do të thonë, në mënyrë jo të zakonshme. Qysh kanë me i besu, a kanë me mujtë shoqënia me i besu, Hazreti Merjemës, që Hazreti Isa ka arë në një formë të jashtë zakonshme në këtë botë. Tani mendoj, këto është çështja interesante që e sjell Kurani Fisnik. Kurani Fisnik e ka sugjeru Hazreti Merjemën më mbrojt në heshtje. Ose me tregu në heshtje. Dhe Kurani Fisnik, këtu donë me na tregu neve, që njeriu nuk e mbron vetën veç të full, njeriu e mbron vetën edhe në heshtje. Edhe a i keni pane për gjykata tash? A i keni pane për gjykata? Shumë të pandehur, e mbrojnë vetën në heshtje, s'folin. Edhe detyron prokurorin, ose detyron shtetin, me shku mja gjithë një avokat, se a e zdonë me full. është varianti fuqishëm i të mbrojtunit. Për ata, heshtja
Nuk është e pa fuqishme që shëmendoj njëzë. Heshtja është kogja fort e fuqishme. Vetëm, a ka asë njerë që e kuptojnë heshtjen tane. Ka qenë një alimi madhë, një djetari madhë, ka thonë, ajë që s'ma kupton heshtjen, s'm kupton asë kur të flasë. Do më thonë, nëse jeton me prind, për shumë, me babën, jeton me grunë, jeton me fmi, nëse alas ka arrit me kuptu heshtjen e babes, i bjen që ti nuk e nje babën tanë. Ti nuk e nje, do më thonë, ajë kur hesht, që do më thonë? Heshtja ti është të folin, njerë si nje, që i nje po flasë, kur të heshtin, ti duesh mja u kuptu heshtin, dhe më thonë ata e në të folë, sepse heshtja ty në është të folën. Hazreti Merimja, kur e bjen Hazreti Isen në shëshnin e Bene Israelve, inni në dharë të lirë Rahmani Sauma, felen u kelli me ljehu me insia, thot unë kam vendos të agjeroj, presje, nuk i flasë sot asti njëriut. Mas presjes, po të regon qëfar në gjinimi po bënë, se mos me paskon kjo fjalia dytë, kur të kishton Hazret e Merimja, i një në dherë të lirë Rahmani Sauma, unë jam agjerushëm, qështë e këshim kuptu na? E këshim kuptu që sështë të hongër, sështë të pi. Mirë po, Hazret e Merimja, presje, e vazhdon, e kompleton, e qartëson derin plotni agjerimin e saj inni në dharë të lirë Rahmani Sauma felen u kelli me ljehu me insia unë kam vendos me agjeru për Zotin për me shiruesin dhe nuk i flas kujtë sët a thu a është ma fështir me në gjinu pëj bukës a pëj të fulnit këto është për debat për neve shqiptarve ma fështirë me nalë të fulnit se mos me hangër e në mësu, të fulni të këgja zërë me nalë. Mirë po bunu të bindun, me pas pas njëri u aftësi do vena mos me full, kish eliminu probleme gjigante, kish eliminu nga të resat mdhaja, veç me pas mujt me nxinu, mos me full, kish eliminu probleme të mdhaja njët. Pra ndaj, letë flasim sot pak për kitë mas edukimi, letë flasim sot ose letë provojmë të agjerojmë sa do pak nga të fullurit. Feja, a dini që shë jep kontributin e vetë të liria shprejhjes? Normal që feja beson lirin e shprejhjes, por feja beson se të fullurit në ratë por duhet jetë përgjëtsi e individit, paraset jetë sankcioni ligjit. Feja provon jo me të shti frikë pej tjetrit, ty du të që thojnë na këta pleshtë e thojnë mirë, du të me tarë marrë pej vetit, jo pej vetit me tarë marrë, është mas miri. Do me thonë, njeri du të me majtë përgjësi për fjallin, jo se i tutet dikujt, jo se shtetë, jo se ligjë nuk ja garanton, se aj manë përgjësi, do me thonë, për fjallin e ti, do në me koni kujdeshën për gjuhën e ti. Figurativisht, jo bukfalisht, Pejgamberi a.s. në një natë prej aty në nedve të madhreshme me Hazreti Gjibrilin, dheri se e shohin një skenë, po thamë figurative, pejgamberi e vetë Hazreti Gjibrilin për atë skenë. Qka është e skena? Një dem i madhë del pej kodrës, pej një vrimet kodrës, edhe kur del për jasoj kodrës, mënuhet më këthuja petë, po është e pa mund shme më këthuja sepse vrime është e vogël. Edhe pejgamberi a.s. e pyet Gjibrilin për këtë simbolik, qa ko kuptim kjo, qa është kuptimi, qa është urtësia e kësaj pamje. Hazreti Gjibrili thëtë, kjo është fjala. Ngutesh e thu, kur del fjala, i bjen pishman, pëndohesh, mënohësh me tërhjek, pa jo ka marë malin. Tani ajo, o të ka kriju ty probleme, individualisht, personalisht, o ju ka kriju tjerve probleme, o fjale jote, si me thonë, e ka damtu një proces, e ka damtu shëshnin, e ka damtu kombin, e ka damtu fen, ajo fjale tani ka bo shumë dome, nuk thejet aja ma. Tani du të me dalë me demantu. A dini që shumë me demantu? Kështu figurativisht?
është me dal në katin e tret, një thes letra dvogla me i derdh, e tani me shdry posh më mënu me i mledh. Dhe më thonë, është këtë. Dhe më thonë, lajmi, fjala e pa përgjeshme, kur del, është e pa mund të me demantu ma 100%, sepse njerëzit e kanë marrë dhe aje e ka kriju damin. Qështu e ka figurativisht e ka thonë pejgamberi a.s. Mendoj, na vyn edhe pak vetëdijsim të përgjegjësia e fjalës, sidomos neve si musliman. Njeriu është qenje sociale. Çka do të thonë sociale? Jeton me tirt. Cili është relacioni i jon me njëri tjetrin kur jetojmë ose bashkëjetojmë me njëri tjetrin? Çka na, cila është mekanizmi që na veprojmë me njëri tjetrin? Gjuha. Shtrohet një, hadet e thjesojna. Kur flasun e me juve, kur jetoj me juve, këtu, në restoran, kudo, cili o relacioni jam me juve? Qysh qasna unë e juve? Unë flas, ju folni. Të folunit është, se me thonë, mekanizmi që na i qasum njëri tjetrit, ose ndërlidhemi me njëri tjetrin. Të folunit është jashtëzakonisht e rëndësishëm. Dhe, do me thonë, në bas të folunit, i krijojna dhe raportet, i krijojna lidhjet me njëri tjetrin. Nëse dikush është i kujdesshëm në gjuhë, është edukativ në gjuhë, i bjen që është i kujdesshëm në relacionin, në lidhjet e ti. Nëse dikush është vulgar, banal, thys, si me thonë, ngucë a keqë në fjallë, i bjen që njerëzit nuk e dojnë. Pse nuk e dojnë? Të ngucë me gjuhë. Edhe maksimumi ja këthen, minimumi i thumë falë. I e kam shkon në erëma, s'po du me nejtë me ty. Edhe mos u çuditni kur i ku njës pe i teje. Kur ti ku njës pe i teje, këthe u këqyre këtë. Mos ja u ke rënu, mos i ke lodhë. Me gju, i ke lodhë. Edhe ata të tërhiqen, zdon mu mirë me ty. Në më thonë, gjuha është mjetë e cila në ndihmon me majtë relacione sociale njëtë. Prandaj, gjuha është letër njëftimi njëriut. Në mos të madhe ne e njohim njëjtjetin bas të folunit. Për ata, janë tri kriterë të rëndësishme që duhet me i pasë muslimani kur të ka parasysh punën e gjuhës. Numër një, mu mundu gjuhës me i parapri mendja. Mendja me ko si port, të folinit gjithë me kalua nej. Të folinit kalon ka mendja analizon, edhe me bo me qitë menën para të folinit. Shpesh herë të shkon menja me folë, e analizën, i o thu, zë bo me full. Se, muj me lëndu filonin, muj me mi shkaktu problemi filonit, problematika është veç menja, a i paraprin të fullnit, apo është mas të fullnit. Nëse i paraprin të fullnit, jemi në regull, e menon, e analizën, full. Nëse është mas të fullnit, është me vones. Dhe ma onë të e ke bo skandalin, ta shmenu është kështë po menoj. Jo, të e kryve mua betin. Që kjo është numër ne. Mu mundu njëri me mendu para se të flasë. Në momentin e parë që njëri të mendon para se të flasë, ja fillojnë mu reduktu të fulmet, sepse du të me mendu edhe i lodhët truni. E dyta, mu mundu fjalimet ose mu mundu të pretendimet fjalt me i shëshnu me vepra. Me qenë njëri që flet, po me qenë njëri edhe që vepron. Mos me qenë veç kozmetik muhabetet thata, po që ato që të folsh, ato që të mbrojsh, ato që të pretendosh, me pas mbështetje edhe ka baza e praktikes dëvepruarit e kështu më radhë. Allahu i manushëm, Koran thët, e te muru në nëse bilbirri vë të nësëu në enfuse kumë vë entum të tlu në l'kitab. Si është e fele të aqilun, si është e mundur të urdhërani të tjiret të në mirësi, e ju mos të bëni, a nuk me ndoni, edhe treta është të jeshi vedishëm për ndikimin e gjuhës. Pja u bini shembul e kësha shtru si pytje. A ma e pranushme për ty është me të folë dikush mirë e mos me të dhonë, apo me të ofendu edhe me të dhonë? Cilin e pranon ma letë? Edhe një herë.
Ama le të pranën dikush me të folë fjallë të mira, fjallë respektuse, po nuk t'jepë. Variant i parë. Apo të shonë, të fynë, të nënqmonë, të përbuzë edhe t'japë. Cilin e pranën ma letë? Të parën apo të dytën? Të parën. Pse të parën? Pse të parën? Sepse këtu është një... Ama, ja, hajde të analizojnë. Kjo është kontrast, është kontrast. Të parën ta ka respektu dignitetin, po së të ka dhonë materialisht. A ta ka respektu dignitetin se të ka full mirë, po së të ka dhonë materialisht. Në dytën, ta ka ofendu qenjen, ta ka ofendu dignitetin, karakterin, ama materialisht të ka dhonë. Do më thënë, njerëzit e dignitetshëm e zgjedhin të parën. Pse zgjedhin të parën? Sepse për njerëzit e dignitetshëm, digniteti, morali, karakteri është numër 1, para knatësive fizike, materiale e kështu me radhë. Ama në qitë kuptim aludon Kurani fisnik, sepse Zoti është majurt i turdhve. Zoti thot në Kur'an, ja ju ledhina amenu, la tu bëtilu sadakatikum bil menni wal edhe. O ju që keni besu, mos i prishni sadakat e juja me lavdrime edhe me dëm. Qysh ma thjesht? I nimon dikujna, i jep dikujna, edhe kur t'ja epsh ati, që është lavdohës se i ke dhonë, i bën një 1 milion foto, edhe, do më thonë, qëlimi jëtë, kur i ke dhonë ati, nuk u konë minimo ati, qëlimi u konë me ngrit vetën një pjedestal të nalë se une po dho, edhe me automatizu me ke përbuz palen. E dyta është kur i ke ndihmu dikuj me një rast saktum, ku do qofë që i keni mu, në qëfar dhe rasti, qëfar dhe relacioni që i ki me atë njëri që i keni mu, edhe adin që a du të mendohë, thash. Ti i keni mu një herë, a i du të dejt des me kora bjyti. Zguzon as me ta këtu i fjallin kur për jetë. Zguzon e ku të shetë du të me përse një rast i keni mu, ti edhe ajt ashtë du të me po vetën për herë inferior në dajte e, se ti i keni mu. Më falni, qëfar ndihme o kja? Qëfar ndihme o kja? O ju që keni besu, mos i prishni ndihmat e juaja me lavdata dhe me dame, me fjallë të shia. Mos e prishe mua betin. Ti i keni mu me i najtë në qafë për jetë. Ti i keni ndihmu mu s'me guzu kur me që krytë në prezinsë tone. Realisht i keni mu materialisht e këshkatru moralisht. Dhe Kurani është ajeti, kishme qenë interesant me diskutu në herë, ajetin vazhdim e të regon derin fund që kjo dhonje, me qëto dy probleme, adin ku në njojnë. Një guri rumullakt i lemushëm, e ke qi dëdhej aty edhe vëro një shi i madhë. A jetë në i të rëdhej këtu? Qashto është ata që dhonë edhe jau përbuzin njëzve karakterin, jau përbuzin njëzve dignitetin e kështu më radhë. Pra ndaj, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka mësu që njeriu mundet me fol një fjalë, të cilës mund mos më javnu veshin, po pasojat e asoj fjale mundet me qenë shumë të damshme edhe mundet me shty një njeri 70 vjeshta që shka thonë pejgamberin në gjenem, për shkak një fjale të papërgjeshme e cila e ka kriju gjithë këtë damë. E kësha përmbyllë veç me një muhabet kështu interesant për mu është, mjë thonë drejtën se di për juve është interesant, Kroni ka fol pak për punin e zonit. Zoni, zëri. Në surën Lukman, Allahu i ka regjistru në surën Lukman fjallët e Hazreti Lukmanit të ja thonë të birit, djallit ti. Wagdut min sautike, inë enkar al aswati le sautu l hamir. O biri im, ku të fësh me njerëz u le zonin, respektuar në dëgjumit e tyne, u le zonin, mos e ngrit zonin për tej nevojës në dëgjusit, se zoni ma ju rejtun është zoni gomarit. Kurani nuk e ka ofendu gomarin, po eventualisht
nëse njeriu bjen deregje të botës e gomarit, atëherë ai e nënshmon veten e tij, sepse për botën e gomarit zoni i tij është normal, po për neve, për botën e njerëzve, zoni i gomarit është fort i padëshirueshëm. Krejt gjallësat edhe njeriu kur të lësh zonin, kur lësh zon, njeriu mushet frym, mushet frym, edhe i mshë zonit tani. Ko të hargjohet fryma, nalet zonit, ti mushesh edhe njëherë frym, tani e nëzjerë zonin. Mushesh frym, e nëzjerë zonin. Ti ki vesh një dalje të zonit, kështu figurativisht, vesh një dalje ki. Ama, që në YouTube gomarin, gomari ka dy dalje. Edhe kur të qetë rabel shë zonin, po edhe kur të tërhjek, ka zonë, dhe më thonë, ka zonë dy fish, dhe më thonë, është totalisht palje, ka zonë, kur të qetë dhe kur... Korani nuk e ka sillë, domethënë shini Korani ka, e ka provoku pak mendjen e njeriu, e ka sillë gjallësi me respekt pa e ofendu ato, e cila për botën e saj është normal, për botën tonë është absurde sepse ka dy herë zhurmë, u thon ka dy herë zon. Edhe nuk lën ty me, si më thon, me pushu pak. Kur të lshosh ti zonin, merr frym, dëgjusi pushana. Gomori kur t'ja nisme për të lën me pushu hit sepse edhe ndali, edhe në hyrje në të dy raset ka zon, o biri im, o le zonin, se zoni ma ju rejtun, është zoni i gomarit. E njeriu, nësë një variant, zgudzome më rinë në atë deregje. Faim dirit shumë, Allah ju shpëblef, selamu alaikum, rahmatullahi wabarakatuh.